Më 9 janar Edi Rama tha për skandalin e milionave të Alda Klosit se reforma në drejtësi po bëhet për të pastruar lumin, prandaj kur lumi del fal punës së këtyre institucioneve, s'duhet harruar se këto janë provat e vullnetit ton kundër korrupsionit. Më 11 janar me vendim numër 3 të qeverisë, kryeministri Edi Rama ka emëruar anëtar në Këshillin e Mbikëqyrës të Kadastrës Alban Mësonjësin, ortakun e mafjes së Bixhozit e pastrimit parave me trafikantë shqiptare të huaj. Kryeministri Rama, megjithëse e di aktivitetin e tij në botën e krimit, vendosi që pas emërimit drejtor punësh publike në Bashkim Vlorë, ta emëronte drejtor të programimit e standardizimit në Ministrinë e Bujqësisë, ndërsa para 4 ditësh e emëroi edhe në Bordin e Kadastrës. Nëse Rama bën sikur nuk di gjë, po i kujtojmë se Alban Mësonjësi, bashkëshorti i prokurores Ornela Rrumbullaku, ka lidhje të ngushta financiare me disa krerë të PS-s, një prej tyre ministri Bledar Çuçi, si administrator në bizneset e trafikantit Roland Ziu, me të cilin Çuçi është ortak. Po kështu drejtori Alban Mësonjësi i Ministrisë së Bujqësisë dhe tashmë i Kadastrës, ka lidhje ortakërie me disa kompani offshore Bixhozi e ndërtimit të regjistruara në Panama e Kipros, si Franco & Franco, Trilando, Atilova, Timbest, Charingo Holding dhe Christophorus Varianos, të cilat u përfshin në skandalin Panama Papers. Mbase kryeministri e ka emëruar për hallet e veta ose me lobim nga oligarkët dhe bosët e punëve të pista, nga që Alban Mësonjësi është ortak me ta dhe bashkëshorti prokurores së Tiranës Ornela Rrumbullaku, por brenda 2 ditësh Alda Klosin me të drejtë quajti lum që u hoq nga zyrat e qeverisë, ndërsa lumi të Bixhozit e pastrimit parave të krimit Alban Mësonjësi i jep post tjetër të legalizimi, kthimi, kompensimi dhe hipotekimi i pronave. Këto dy qëndrime tregojnë dyfytyrësinë e kryeministrit Edi Rama në demagogjinë e tij përballë shqiptarëve ndërkombëtarve për pastrimin e zyrave të qeverisë nga hajdutët e fondeve publike dhe personat e lidhur me aktivitete kriminale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.